Koha për sportin, dashur miq, mbas një javë të lodhur me politikën, është mirë që të merremi pak me futboll, me sport dhe me çdo gjë tjetër në proces. Ja ku jemi me miqt tan, me Redi Jupin, me Mbrëma Jupin. Mbrëma. Gzim Selematin. Mbrëma. Të përshtatshmit tan, por sot kemi edhe të ftuar tjerë special. Sulmuesi i Kuksit, Elis Bakaj. Mbrëma. Gjithë shkolla Dinamo Vite, fakt ne e shijojmë dhe shohim ke skuadra e Kuksit, urime për ca gola. Faleminderit. Ka dhe një gol si këto. Gol jo bio, si do që e t'i këzin gol në fundit Bakës? A i po që i para fundit, se ka dhe i tjetër më brapa. A i fundit da? Si qyte në gazeti sot? Në gazeti qyta gol i më me pak lavdi i Bakës. Se më ka nevoj Bakës për shumë. Po, normalisht ka nevoj, po Bakës më thot që... Qa komende shke marë Bakës është... për këtë gol? Pasaj të anë, jo më dhe që nga misht, gullim, me njërë që ta konë, se ti e shumë popullor në lagjën tënde ku jetonës të mështë. Normalisht, ne lagja Komuna Parisit, ne jemi qikë shumë me njërë i tjetër. E da ty ke kafja, ku më shojë, të më gjukë të gjurë. Jo, normalisht që ka bo bujkë gol, edhe normalisht edhe nuk është se... Nuk është edhe mua, në vjen mirë për këtë dorë, që si gjithë tjerët, me gjithë atë, do kemi kopër të komentuar. Qa, është instikti i sulmusit? Është thjesht instikt, une thashe mra pandeshës që është thjesht një instikt sulmusit, po të vem re edhe në momentin që kemi dhe lenzën këtu, në momentin që lojtarët dalin upside, po ta e vazhdojnë aksionin dhe instikti një sulmusit e qënë topë një rjetë, kështu që edhe ajo ishte thjesht instikt. Po të shtunë në që këndeshe në radhës ti, po t'jepi një situatë në gjashme. Prap njësoj do si e të njërë bëhet gabimit, dyjerë pasaj quhet faj. Bakaj ta shurmiq, por tifozë Kuksit dhe jo vetëm. Kemi mikun tonë special që vjen kur ka trazira politiko-sportive, Fred Lela. Po ama duhet të thëmë Fredi që sporti prapë më dinjëtose politike. Po të lishim dy futbolistët e ka radarët, jeshtë sigur që ata zbëjnë pisliqe me kombi. 100% atë mëqë. Për italianët i fikim dhe në futbol i fikim radarët, po që puna... Me kalu në gjë për Itali ose një Italia këtej. Si ka reperkusionin? Po edhe politika, kampionat me tre faza, shu që është fazën e parë, janë dy fazat tjera për të... Jo, po, si influencon kjo gjëndje këshu katraur politike tani në jetën sociale dhe në sport që në intereson? Qiko, për mua është një gjë që edhe më, si me thënë, më mban gati, ose më rritë adrenalinës. Dhe me thënë gjë, për mua është gjë e mirë, zdo më thënë që tjetë gjë e mirë për gjithë këndë, po është si kur... Ama kjo është për gjithë politikën keshë tani, mos mënda, mos tu që ishin ata jemi në edhe. është keshë në shkuptim, është keshë në një kuptim social, po në kuptimin e lajmit politik, unë jam duke folë si njëri i lajmit dhe i komendit politik. Në si njëri i til është eksituese, po themi, përdor një fjalë që ty do të pëlqen të Manush. Kujdese, ajo politiko pikal ka i sfidant shumë fort për balë. Lorenz, jemi një dashurmiq, miku ju një tashmë, eksperti i gjykimit. Lorenz, çfarë si ka qenë kjo javë e parë prej njeriu, le të themi, televizioni? Unë kam marrë edhe herë tjetër këtë procesi, edhe kur kam qenë arbitër. Ma erdhi koha tani që trashë. Si do të prezantojmë sot Lorenz Jeminin? Ja po e them publikisht sot që sot e tutje jam të rriqem nga arbitrimi, zyrtarisht, nuk e kam thënë asnjë. Dhe jam i lirë, jam njëri i lirë, të shikoj futbolën dhe të digjikoj kolegët e mi. Atër, e para njërë gjithë lajmet dhe portalet duhet marrin lejë nga ne parë të nëzirin që Lorenz Jeminin ka lënë gjykimin. Pastaj, jam njëri i lirë, që burë, jam njëri i lirë. Në javës tjetër, do më thëmë, kujtohet, ka bërë një dhuratë speciale për parim Kabo. I dha një bilbil e mirit. Bilbilin e qovën shpia, për qovën gjirokasër. Ma mori profesori, brapsh Bilbilin. Bilbil profesionale i Gjirokastrës. Oke, do jemi me mikun ton. Rachel Kolaneci, ka si e sot një shok lagje në emision. Kushe i quni, në palateke? Jo, ti tani mos bëj si kur se njef, kjo është mbrojtësi më i mirë i Skënderbeut, edhe i cilësuar dhe si lojtari më i mirë i ndeshjes me Partizanin e Beogradit. Unë e kam lënë me flokë zeza, a i erdi të bjonë, pra nëse njofë. Unë e ka ndryshuar pak ljoku. Mici, pasis njofë i më mici, po bim një lojkë shu. Ha, më shtuet. I mbrëma. Man of the match, si ishte ajo tani e UEFA-s, edhe ma shpjegot qik, se kjo është lajmi madhë. Shive qik tani, ka dalë gjithë portalet, njëri ju i ndeshjes, ndeshjen, si quet, ma thoni dhe njërë, player of the match, Gledi Mici, të e bën UEFA, me ato votimet e veta, kështë dali pari, i votuar për atë ndeshje. E para njërë përgëzime, si ndihesh dhe Mici në version ndërkomtar, dhe një. Falimderit, kjo më bën ndihem shumë mirë, gjithashtu falimderit Rachelin për të prezentim shumë të bukur, dhe
thjesht më bën të motivon për më tej, për të punuar më fort dhe të ecim përpara. Ndërko kemi dhe Blertën tonë, po dhe ti s'ka ardhë vetëm? Ti kësë jetë një shoqë klasë. Që është Rasheli. Tani, një kuriozitet që në fillim për gjithë, që tipi është kjo Rasheli në shkollë? Rasheli... A, thua tani, a mos është bonë më kush tani, ku ka njëri, pritë janë gjumë. Jo, nuk kam që a themë, po që di që zjeshe me quna i gjithmonë, ka që në tipë... Zjeshe me quna? Po, nuk të falja, unë kam shpërë që atërë dashurin për sportin. Që që e kënë delë besni? Po, atërë sa gisha marë atë titullin e pare dhe e kisha me shumë qef që ta shpreja që unë isha kampionë. Oke, dashurin pra një puntat për mos të humbur, sinemati, nisim që në fillim se bëm për shtypje. Në një, vetëm ka ca anomalira sportin tonë. Në një stadium, del një parole madhe që ju dëshiri tani në ekran, dhe shumë interesante se si vëzhgusi delegati ndeshjes, me një parullë si kjo, i thonë kapitenit, largoni këtë parullën banderollën, sepse për ndryshe unë dërpres ndeshje. Dhe shqisa të pulave e okajit të kakarisi, vetëm në kotec, që është një shprejë ka një filmi madhë komik i kapedanit, që s'duket e keqe. Ose, më falë, e ka një kuptim keqë kur bëhet fjalë për zonjat ose për vajzat. Por në këtë rast, s'ka lidhje fare. Në fakt, e ka lodhur shumë mendje, e ka strollu shumë mendje në delegati që ka hequr atë parullë, sepse ata meritonin kompliment, do më thënë, që parullë kaq fine, kaq me etikë. Ishte rafinuar me pasharje, pa që... Më bën për shtypjen e gjëmanusht. Ka parullë dhe ka fjalë fyse për motra e për nënat. Gjithë kampionat nuk mahet kampionatit, ta mbash për pula, është paradoks i kampionatit tonë. Po ka pas frikë delegati se mos shajnë pulat e presidentit. A thua direktu që konvin? Po ndoshta ku të shkojë, për cila pula ka fjallën? Edhe kur tha, për shumë dhjemini, për shumë tani jam i lirë, ne nuk e kuptonë, për më i thira më vonë, më kapi antena më vonë. Pra, pra, daj desha dërrit të ndë. Jam i lirë, sepse përgjësia albitat janë burgosur. Tani ka dalë lirit plotë. Jemini, shpet një replikë shkurëtër. Unë jam i lirë, sepse arbitra... Zini, si a fota si erë kohë. Jo, jo, i përgjigjëm unë, qdo pyetje, nuk kam probleme. Jam i lirë, sepse arbitra nuk ju lejot që dalin e për studio. Pavarë se unë i kam thyrë qaj regullet, edhe atërë. Po pëse, nuk dalin e për studio? Nuk ju lejot. Po, pësi nuk ju lejot? Jorgji, mas disa neshive që ka pas problematika, gjëra ka shku direkt në ekran. Disavi lejohet, disavi si lejohet. Po nuk i lejohet, për ca i lejohet, dhe kër i lejohet vetë ata shefat, regulloria vlenë vetën për ca. Unë po të them nuk u lejohet, tani mund të ketë përjashtime, ka, mund të ketë vojtër në i dërnim dhe i, se di, po nuk u lejohet. Manush, do të bëja marrë shkas nga gëzimi, do të bëja një pytje e Lorenzit, ku një tifozëri një ekipi X, e zëmë ju shanë gjatë ndeshjes, ju e mërë një natë skuadrën për cilën tifozëria e mbron? Shiko, a ishë profesionist në thotë njëzit? Unë kam qenë profesionist si arbitër, se të ndijam njëri lirë edhe njërë të përsërit. Insiston në njërë. Po jo, a i pashdo në të jetë të profesionist. Orë, Fredi, a jetë të shpikin antropologjit njëri të lirë. Prit, Fredi, falë. Herën tjetë kërë të marrë në studio, po, njëri i lirë. Njëri i lirë. Jo, ekspert, po, që ti përgjigjet bëzë, po, nuk Më kujtu e filmi Halë të Gjovani e Gjakum, e si thaj, s'po di që të bëjmë e lirin time. A i njërë ka tre të jam i lirin, jam i lirin. Jo, po, a i profesori radhës tjetër, se e da jo më gëllit. Sot i dënuar me një dark me... A i sa o lirin, jam i lirin. Në këti që quet kjo, quet lirin dhe kjo? Jem prapë. Kjo është dark e lirin. Tani, jo, Fredle, lësat që shumë dënimer, sa të jetë dënuar. Ska më të dënimer. Mande i sogur dashur me të fiton, Skënderbeu si për të reguar që është ajo padronja e kampionatit. 4-1 në Durrës. Kronika, pastaj çfarë ka ndodhur këtu me diskutimet. Vetëm 2 ditë ju lejua Kuksit të qëndrojnë në majën e renditjes së kategorisë superiore. Vetëm 2 ditë për të rikthyer skuadrën shqiptare më në formë të momentit në vendin që i takon. Skënderbeu nuk e la të ikte nga duart shansin për të rivendosur distancën me ndjekësit në 3 pikë, duke fituar në Durrës ndaj Teutës me rezultat bindës dominues 4-1. Shkojnë në 5 fitore të radhazi pas kësaj në Nigo Dovana dhe tani formacioni korçar po binde dhe më skeptikët se do të rifitojnë titullin. Përballja u komplikua për Skënderbeun që në minutën e 8. Korçarët ishin mësuar të gëzonin me golat e Latifëve, por këtë herë një tjetër lojtar në radhë të Teutës ndëshkoi miqt me një kërcim të guximshëm me kokë. Pjesa e parë e Skënderbeut është shumë akademike. Formacioni i Ilirdajus u detyrua të pësonte ndryshime me dëmtimin e Bruno Didës dhe futjen e Osmanit, por me raste sporadike Barazini mbeti thjesht objektiv në pjesën e parë.
Në rinisjen e lojës, Skënderbeu dukse kishte një marsh më shumë se Dursakët, edhe pse për shifrat 1-1. U desh një rrëmuj në zonë dhe oportunizmi afrim takut, ku pritej të shënonte Soue. Në gjysmëmorshin e fundit të ndeshjes, Teu ta shkatroi gjithçka të mirë që kishte ndërtuar, falë dhe gabimeve në mbrojtje. Në fillim prekje topit me dorë që solli penalltin e konvertuar në gol nga Lilaj e më pas goli i Ali Soue me kokë, me sulmusin me ngjyrë që u kthye në një këngëtar repi në çastet pasi tundi rrjetën. Për t'i dhënë fund agonisë të Teutës dhe atyre pak tifozëve e vendas në stadium, mendoi penalltia e fituar nga Mici dhe e goditur nga Gjergj Muzaka, që shkoi në destinacion, ashtu si transferta e Skënderbeut në javën e 7 të Superiores. Mici, dhe kjo e Durrësit është fushë e vështirë për kampionatin shqiptar. Një fitore atje do të këto janë ato lloj fitore që realisht pastaj në fund kthehen gjithë në ekonomi dhe bën diferencë. Pavarësisht rezultatit, ishte një ndeshje shumë e vështirë. Është e vërtetë. Po, e nisëm pjesën e parë me shumë vështirësi, pësuam dhe një gol dhe them drejtën nuk kishim ata që kishim gjithmonë. Pjesën e dytë sikur u shtrënguam më shumë dhe loja na doli vetë, po ta shohësh golin e parë nuk është se ishte nga një aksion i rrjedhshëm, por na ndihmoi për moral dhe më tej gjithçka u bë më lehtë. Duke bërë dhe tre gola të tjerë. Ai që vrejke kësë kuadrë është, nuk e di se si, në edicion tjetër që keni qenë në Europa League në grupe, ka pas një diferencë, një hendek fizik, midis Skënderbeut kampionatit dhe atit kupës. Shofim një loj vju shmërije në këtë edicion. Jemi më të balansuar si grupë. Besoj se jemi një grupë mjaft i kompletuar, pasi dhe rotacioni që trajneri e bën, nuk është se lënë ndonjë gjë mangut. Çdo lojtar futet dhe ai që futet jep maksimumin dhe nuk ka ndonjë ndryshim nga lojtarët e formacionit. Dhe besoj se kjo është arsyeja kryesore që ne nuk po çdojmë as në Europa League dhe po mbajmë ritmin e kampionatit. Por gjithsesi objektivi ynë kryesor është fitimi i titullit. Europa League është për të promovuar akoma më shumë një skuadër shqiptare, por objektivi ynë kryesor është kampionati. Cirmati, nëse duket Skënderbeu Manu do ta filloj ke goli. Goli është shumë i veçantë. E shohim atë golin e Durrësit, është vërtet një gjë rradhë rradhë shqiptar. Ja me ndihmën e regjisë do të kthejmë edhe një herë besoj. Të tillë gol nuk e kemi parë nga 16 metra me atë goditje. Unë sot po kujtoja në shtëpi domodin të gjitha. Ja ta shohim vendi gjithë. Ky është momenti i golit që është i rradhë për karatin shqiptar. Një goditje të thasi Baka që është sulmues 16 metra, po do të thoja që kujtoja emrat e Ben Mingës, të Lir Pernaskës, Mobizdarit, të Gimuratit, shumë i bukur. Të Din Xhegës dhe atyre që nuk jetojnë. Domodin njerëz që kanë përdorur kokën si këmbën. Është gol shumë i rrallë. Është këtë veçantë. Është një gol që se vetëm pirë dati gol. Se meritonte 4-1. Nuk e meritonte këtë histori ndeshje. Sepse pjesa parë është vërtet që tha Mici, po mua duk sikur vazhdonte pushimi Skënderbeu. Ka qenë i lodhur që luti në Evropë, po. Dhe nuk e luajti pjesën e parë. Në pjesën e dytë ishte gjë tjetër komplet. On u shuaj Teuta dhe u bë gjatë Skënderbeu. Goli i Redi. Se përmendi gjatë emrat duhur. E çuditshme në këtë gol është sepse krosi nuk është po themi aq i fortë, dhe të ketë një trajtore të tillë që nga njerë, do më thënë, edhe një lojtar që nuk godet shumë mirë, do të mund të aqoj dhe rëti. Krosi ka qenë pa shumë pretendime, po themi, dhe është komplet merita e ekzekutimit të lojtarit, i cili i ka dhenë forcën e dur, po themi, i ka dhenë këndin e dur, që ka shnuar, pësej. Pra nuk është një gol vërtet i rallë, do më thënë, po tishe, po themi, në një stadium tjetër ose në një arenë tjetër do kishte një hormë të madhe. E kemi bërë vazhdimisht gëzim, bakën fal për golin, dëshë thotë diçka për mënyrën e realizimit. Sa gëzimi, tha edhe Redi është gol shumë i bukur. Po shohim javë javës gola të bukur në kampionatin shqiptar. Po, pra. Kjo tregon që kampionati jon ka rritje, ka lojtar cilësore. Normalisht është ajo që tha Redi më parë që nëse ky gol do ishte në një kampionat tjetër, do kishte marrë për masa më të vështirë. Sinemati, jo, me që jemi kësë Skënderbeu, kemi zëruar, kemi foli javë mas javë për skuadrën goçare, po duke si ku këtë kampionat e ka vrarë më shpejt se tjerët, vjen kjo nga që Skënderbeu vazhdo me fitoret, apo të tjerat nuk përpër përgjithë, me gjithë se Kuksi për jam banë në rritë. E pikë mëra për Kuksi? Jo, e, qartë. Po, jo, ka një diferencë në loj që duket si kur... Edhe njerëzit që janë mësuar më mënyrën se zëruan Skënderbeu, kërkojnë të shofin gjithmonë me të njëti nivel, pa ta nuk mund të bëjnë. Ndeshe me të njëti nivel, kur luan njerën 3 ditë futbol. Dhe kanë dhe një gjithë tjetër që mund tjetë, në më thënë, në qikë pragmatizmi të prurë për ta, që ata e komandojnë situatën me ekipet ndryshme. Këtë rallë për shumë dhe duke që i përgëdhereshin pjesë në parë. Tjetër angazhim, tjetër loj komplet, filloj geometria, ajo mënyra se si luajnë ata futbol, ju këthyën vetës vetë, nërsa të utam që ditit, në më thënë, ka bu një fillim shumë premtus dhe pjesë në dytë sishën më. Nuk e ditë, në më thënë, zakonisht ekipet e Maganit, ndoshta mund të humbin logjikën
taktikisht në lojë, por i mungoi dhe shpirti të Teutës. Dhe atë të thashë dhe që në fillim të emisionit, që ai gol historik, që është gol i veçantë, jo vetëm për mënyrën e ekzekutimit, si shpjegon teknikisht Redi, por mos harro që Epson Shehi, që është portier që sparat lejon që të shojë gol të tillë, Epson Skënderbeu që ka mbrojtjen më të mirë në kampionat, edhe ndërkohë domethënë vjen një pjesë e dytë që nuk ka lidhje logjike fare me golin. Okej. Okay. Është ndeshje ditës së kemi intervistat e protagonistëve për një herë mbas ndeshjes. I ndjekim Maganin dhe Dajën, pastaj të diskutojmë në studio. Për sa i përket gjykimit, mendoj që me ato dy penalti që unë pash, është skandalos. Gjyqtari ka qenë shumë afër këtë dy rastet e 11 metrëshën dhe i ka dhënë disfavorin ton. Loja ka qenë 1-1, në qovë se këto nuk dhe që ndonë, skuadra dhe ishe ndryshe. Me gjithë atë, kam shumë kritika për skuadrën dhe marë përgjësit për këtë humbje, sepse është humbje 3 radhazi dhe mendoj që nuk është pak. Duhet shumë punë dashi, duhet qetësi, duhet jemi të bashkuar me njëri tjetrin sepse kampionati është i gjatë dhe ajo që na mbetet është turim kokën dhe të punojmë dhe mos jemi euforik sepse kështu siç po na shkojnë punët, jemi duke rëshqitur shumë. Pam sinemati një Magan Bestik i stilit tij, ai gjithmonë flet për kur ka gjëra të tjera, tulim kokën të punojmë, por ndërkohë janë shtuar shumë zërat dhe në pjesën e parë të intervistës po ta vjerë ai thoshte ankesa për gjykimin. Është kemi padhe në disa aspekte tjera të kampionatit shqiptar, shumë shpejt ankesa për gjykimin por të forta. Është drejt, është logjike ankesa për gjykimin. Unë do të pres dhe shpjegimin e Jaminit, vetëm do të thoja një gjë që nëse ju kujtohet kur Skënderbeu pretendoi për një vendim pa drejt në ndeshjen me Kuksin, u mlodhën gjithë kokën kokë. Nëse të kujtohet si gest rebelimi i takonte Teutës sot, të mbledheshin gjithë kokën kokë ke penaltia e dytë, pra penalti që dha gjyqtari. Unë dhe për të parën, nuk e di, nuk jam shumë i bindur, sepse thonë kontakt, po kam përshtypjen që futbolli po merë një shpjegim tjetër, nuk rritet më me kontakte, sepse ndryshe ne do jetë, po shkojmë dhe të baletit. I thash Elisit, kur ka kontakt për flamurtarin, për kamësën, për ekipet poshtë, nuk përfillen fare. Kur ka kontakt për ekipet sipër, jepet për njerë. Duket sigur, më sot më duket sigur e kishte në kokë penaltin arbitri, ose më ngonte në fushë. Dhe kishte ai në kokë. Dhe me Teutën edhe javën e kaluar kanë një nesumorën, po kanë një rezervë drejtuesit e Teutës. E të shohim direkt rastet e minimë që jemi pa humbur kohë. Ky është ekrani, jo të gjithë në dispozicion me qetësi. Janë dy raste që të dyshimta. Faktin, kështu thuhet. Ti shohim me qetësi. Rasti i parë. Kjo është penaltia që në fakt pastaj solli dhe golin atë avantazhin 2-1. Ta shohim edhe një herë përsëritur. Jemini është duke ndjekur me qetësi, na thot një opinion e tij, pastaj çdo njeri në studio ka është i lirë thot mendimin e tij. Përfshir Micin. Do James. Jemin. Po, preke me dorë. Ky është rast shumë i vështirë për të identifikuar si penalti, por arbitri është i pozicionuar shumë mirë. Tash edhe një herë të sigurt. Dhe ka parë shumë të qartë. Tani, kjo është penalti për arsye se mbrojtësi e devion topin me dorë. E shikon topin. Po pra po. Domethënë, pavarësisht distancës, arbitri mendon që e ka bërë me qëllim atë, jo pa dashje. Po, unë mendoj që ai e ka, edhe pse rrëshqet, ka humbur ekuilibrin, ai e kap topin me dorë dhe ja heq nga trajektoria Jamesit. Fal, Lore, thjesht elementi më i rëndësishëm tu është diskutoj. Që nuk është një rast normal në cilin mbrojtësi e kap topin me dorë dhe nuk dihet ku do shkojë dhe çfarë do bëhet me topin. Problemi është që aty sulmuesi e ka topin kontroll dhe me atë top ai mund të vazhdojë dhe të ketë Një aksion të rëndësishëm, pra mund të bëjë diçka me atë top. E ka tribluar dhe mbrojtës. Ai ka tribluar, pra ka bërë një shpërngë. Po mirë, ja mund të themi ne që mbrojtësi e ka bërë me vedi atë kapjen atë. Nuk ka garanci e ka bërë me vedi apo jo. Ai i jep një mundësi për një aksion të rëndësishëm. Po mirë, dikush është problemi këtë rast, dikush është problemi këtë interpretim, kaq besnik. 24 ora shpërngimet ta bëjmë edhe kur e ka këtë në favor flamurtari ose Kamza. Nuk duat. Se ne vedi ç'bëjmë? Në një javë më parë Lenci shpjegoi një rast të flamurtari që s'është penalti. Neve po shohim që ka 11 metra jashtë 6 metrës. Jo, nuk futa vetëm për këtë element. Pra, është penalti apo s'është, le ta thotë Lorenci. Por ama, është gjithmonë penalti. Është gjithmonë penalti, unë nuk e di. Po duhet të jetë gjithmonë penalti. Se Lorenci nuk po thoshet që ai ka një mundësi që ta vazhdojë aksionin, pra nuk është njësoj si një rast tjetër
që ne kemi thënë që i ka rënë topi, po themi në dorë dhe po, nuk dihet, e kësh afër trupit. E kisha, po nga që the ndryrë, okay, po e kisha dhe atë, po jo asnjë rast nuk i ngjan rastit. Domethënë për rastin konkret flasim në këtë lloj. Imi ti do jepje penaltik të po të ishin në dinamikën e ndeshjes se kështu ka shumë, e shefër për afër penaltis më shumë? Po nuk mund, edhe mund ta jepja edhe mund mos ta jepja, nuk kesh kjo përgjigje. Arbitri është aq i mirë pozicionuar aty dhe tani që shikoj. Sa ka menduar dhe ka gjykuar. Sa ka menduar që është penalti, por edhe unë tani që shikoj se kam parë disa herë në fakt. Po? Para se të vi këtu, e kam parë. Është penalti sepse devion topin, mbrojtësi shikon e shikon topin. Domethënë e shikon dhe devion. E di ti që ka një personazh këtu në studio që ka mendim ndryshe përveç te? Ka Fred Leli. Shikoj unë. Mos kujtoni ose vi pa përgatitur dora. Do ishte më mirë të mos flisë se do bëj ndonjë gafër, po ato gafët e tua janë au. E para, ku të shkonte ai Redo? S'kishte ku më shku se janë dhe janë tre lojtarë aty, domthonë. Nuk është se kishte, nuk është se kishte, do bënte namë, edhe un kam vështirësi që ai u rrëzua. Lojtari në gjyn, ka logjikë se kjo është problemi, është dilte, disa probleme është vetë gjë. Ai u rrëzua dhe nuk shkoi te, domethënë nuk ishte faull koshient, po themi. Proselitizëm në studio. Feja e Fred Leles ka kapur edhe Blertën. Si mendon Blerta? Topi do të dilte dhe ai po bën një triblim në zonë. Pra jo, e di çfarë logjika, ai po bën një triblim në zonë. Dhe është gjë e kërkuar. Pra ai po e kërkon atë, ai pikërisht atë po kërkon. Dhe ai heq mundsinë që ai të vazhdojë një gjë që sulmuesi po kërkon të bëjë një fintë në zonë. Pastaj është penalti se thashë thot Lorenci. Okay. Nuk po them është. Ai po jep mundsinë vazhdoi të vazhdoi treblimin, të shërbej dikujt apo. Thamë sa më thën. Rashel si mendon? Po jo si tifozë Korçës. Po. Shikon, mendoj që kjo është penalti e pastër edhe për sa i përket skemave të Skënderbeut, ai ka skema mjaft të realizuara. Aha, pse ishte edhe skemës kjo? Po mirë, gjithsesi do bëhej diçka, një skem diçka do krijoj aty sepse Skënderbeu nifet që ka skema shumë të realizuara, angazhim maksimal. Ti je vazhdu me korçare. Në proces korçare. Por këto korçarët po na marrin nga brenda kalan, si vuhet halli? Edhe rashili, kishte ku të shkonte. Por edhe që rishkitej që të skem. Gjithsesi, shpejt. Po mendimi tim është penalti e pastër sepse Jamesi në qofse nuk do kishe kontaktin me dorë të mbrojtësit, mund t'ja pason dhe takut, të bënde gojtë të eshë, ose mund gjundë e vetë. Jo, logika redit vlenë. Po, unë jam e redin që është penalti. Kemi, të shojmë dhe rastin tjetër, po në këtë ndeshje me që kemi Jemini të shfurizoj maksimalisht, ta i spara ka qefto, po t'i shofim shpejt. Ky është rasti i Micit, dhe e kemi studio. Kjo është penaltia nëmër 2. Këtu tani, do të gjëmë ekspertët, pastaj ndërgjegje. Po, normal. Apo tani me ndërgjegjen, si mendoni? Më mirë me ndërgjegjen. Lenci. Unë isoj e kam mendimin. Që është penalti? Që kjo nuk është penalti. A kjo që kjo nuk është? Ja thash Micit edhe para e Micit. Pse nuk është penalti kjo? Pse nuk është penalti? E para punës, po të shikosh që ka një kontakt ka, po kontakti duket minimal dhe po të shikosh mënyrën e rënies së Micit, pastaj shikoj vazhdon bën dhe dy hapa të tjerë dhe pastaj rrëzohet. Nëse ka një kontakt. Fakton Angli nuk japin këto, me thënë vërtet. Po këto si japin as në Shqipëri rrezik. Edhe këtu si japin. Shqipëria dha apo? Sot e vënë. Për mua kjo sepse Mici vazhdon 1-2 dhe kur e kupton që topi nuk e kap do të rrezohet. Ti s'lejo të flasësh për italianin se na. Na vërzi më shumë se ti. E di pse nuk është kjo, për mendimin tim. Po. Sepse Mici ndalon atë vrapimin e tij normal, pra e ndalon hapin dhe detyron mbrojtësin po them ja ka vjellur më shumë. Po pra, po do të thonë nëse rasti i parë thashë që është sepse ai po bën një veprim normal dhe ai e ndalon që të vazhdojë aksionin e tij, në këtë rast ai ndalon hapin dhe mbrojtësi përplaset. Ka një kontakt, ama Lorenz ka dhënë një arsye tjetër që po ti ishte penalti, Micës do vinde në emision. Nga që së është. Jo, shiko pësim. Jo, s'ka një dhe Micës e mora unë. Manus, më falë. Manus, më falë. Micës të pak, nëse unë e njofë prej vitesh edhe Lisin, është që sinqerte, ka një kontakt. Unë e pyeta, unë i kam pyetur dhe në fush lojtarët. Edhe kur kam qenë në biçë. E ke pyetur për të rast para. Po patjetër, edhe kam pyetur dhe në fush, ka kontakt, e ka një kontakt, por kontakti është aq minimal sa mund të mos kishte rënë Mici fare. Mici pra mund mos ishte penalti. Po. Them që kontakt ka, po penalti nuk është. Po pse urzove ti mas dy javash? Po ndo për punën time? Jo, ai prat punën. Ai letor di atë shtyhet këtë. Ai shef si ai. Gjithë sot jemi për të tjerë. Ai bën punën vet, bëri bagë. Ai shef se doli të mohabet im tash. Po jo. Do vinë dhe Elis do vinë aty te ty. Falë që kemi. Atëre, sidoqoftë, arbitri është në vërtetësi. Po jo si thot Gzim Sinemati që arbitrat janë me korçën e kundër kësaj. Jo, absolutisht. Gzimin e kundërshtoj natë ditën për atë punë.
Nuk është se unë thash që arbitrat janë me Korçën. Unë do të thoja një gjë që Korça kishte arsye të protestoj, që të shkëputet fare nga kjo psikoz, ti thotë që arbitrave nuk dua si gjasë dhurat fare, sepse Korça sot ka diferencë. Ku ka protestuar Korça? Dhe pse diskutojmë për arbitrin sot? Ku ka protestuar Korça? Mfal. Kur Korça vazhdoi ekip, sot ka kryer diferencë. Ku ka protestuar Korça? Korça nuk ka protestuar. Nuk protestuam Kuksin, jam një idiot që shënoi Kuksin që u mlodhën kokën kokë, ishte protestë. Ishte protestë flagrante. Këtë punë që ata mbaruan, ishin fituan dhe ndryshuan komplet tekstin. Çfarë ishte? Ajo ishte me i dhënë zemrën njëri tjetrit. Ajo ishte me i dhënë zemrën njëri tjetrit, domethënë që dhe ku na bën një padrejti në fush, do ta fitojmë neshën. Ata kishin bën një ekip tjetër që dënu për atë. Ja ti, ti ishe në fush. Që sa mbi 11 veta mas lëndimit të arbitrit, bën mbledhje në fush. Nuk është vetëm çështja e asaj ndeshje, është çështja e vjetshme, e mbyllës kampionatit. Normal, pa normal, normal. Pra, normal kur themi. Po pra, vjet kur ndodhi ajo. Ndodhi po të njëjtën ndeshje. Dhe ne kemi diskutuar, dhe kur ndodhi ajo në Kukës, po themi që ndodhi në ndeshjen tani të këtij kampionati, pra një protest duhet të kishte pasur, po themi, sepse nuk është problemi vetëm i Korçës, tu është problemi i gjykimeve të cilat ndikojnë në mbarvajtjen e ndeshjeve dhe të kampionatit të tërë, pra. Okay, pra jo kur mbyll kur fitojnë skuadrat, e mbyllin atë i vën kapaku sepse pasaj kjo është një gjë që do të rriqet të zvarë në javën e vazhdim. Okej, okay, mos ta shpërndroj, shpërndrojmë tani atë pikën e hapë, vetë hapë. Jo, vetë hapë, po jo te emisioni. Stop. Zim Sinemati. Teuta është skuadra që e nisi në mënyrë interesante këtë kampionat, po si padashi katër humbje rresh. Ka psuar dhe më shumë gola, shumë 14 gola. Çfarë të ndodh? Ditë se them, domethënë që mua m'pëlqeu pjesa e parë, ishin shumë përpara, më duk një si aventurë domethënë për Skënderbeun, por kur e gjen për gjumë ekipi kampion është gjynaf që mos e sulmosh, por nuk më pëlqeu pas sa vendosja fare në pjesën e dytë, sepse mund të harruan në rezultatin më ndryshe, më duken si dorëzuar. Megjithatë, do të thoja që edhe ne, domethënë u përkëdhel shumë shpejt Teuta, mori një emërtim nga media që pa lëshuar ri akoma në fush në javën e parë, thanë që është nisur për në Evropë, gjë që mund ta ketë dëmtuar shumë, se u përkëdhel jashtë mase, edhe kanë arsye tani që të ulen me këmbën tokë pas kësaj humbje, sepse askush nuk mund të thotë që 4 gola janë të ngushëllojnë me Skënderbeun. Kjo ndeshje nuk ishte për 4 gola. Qartë. Okej. Okay. Ta ndjekim edhe intervistën e Dajës, me që jemi pikërisht këtu takim, do e uzorojmë diskutimet dhe mbi këtë intervistën e ndryrën e Dajës për këtë ndeshje, pastaj çojmë në diskutim. Kaluam në ritmin ton, shënimi i shpejtë i golit na dha një qetësi, golit barazimit na dha një qetësi, futja e Osmanit në këtë lloj situatash që dihet që është një lojtar që administron mirë topin me nivelin teknik që ka, spostimi përpara i Lilajt bën që të kalojmë tek loja jonë dhe pastaj besoj që gjithçka e kishim në atë rrugën e dur. Akoma s'kam harruar faza e parë dhe për të shkuar drejt atij objektivi që ka klubi, që ka objektiv primar kryesor, është një rrugëtim shumë i gjatë dhe duhet ulemi me këmbë tokë dhe duhet vazhdojmë me këto ritme që kemi. Ndoqë me edhe Dajën gjithmonë lakonik fjell pak, por aji i tregon me punë gjërët e ti. Rëshel, se ke qënë dhe stadium, ke pa ndeshin me Partizan e Beogradit. S'na the emocionet që përjetove në ndeshin e Skënderbeut me Partizan e Beogradit, ditë nejke. Unë isha shumë emocionuar, a ditë të them të drejtën. Po? Do me thënë, ndryshë nga gjdo herë tjetër, nuk e di pse kisha ato ndjenja, po që... Që dalë një portal nga to të Beogradit, që këtë tifozje duham dhe Beograd. E ke pa? Marim. Do iki edhe të ndeshja në Beograd. Që thumë? Aty kishte shumë pak vende, po që... Do t'jesh nga 50? Besoj do i gjerë një vënd për mua. Ato, sot vë që ndjerë një presidenti, t'jeshe sigur që do i gjerë. Ma nuk më mirë të më shkoj, do jetë trazira, do jetë... Jo, pse, unë jam shumë njëri pa që sorë, besoj se... Do jam bushim më ndjen t'ua për një gojë atyre. Tjetër që shkoj që kemi sot në... Unë kam gjuar se trajneri komtarës kërkon një mbrojtës të majtë, dhe duke ditur se Mici është mbrojtësi më i mirë i Skënderbeut, i cilësuar dhe jo vetëm në Shqipëri, por dhe jashtë, mendoj se ai vendi duhet i përkasi. Thuaja Panucci italisht kapi kamerë shpejt se janë përcen keq ata. Ata për kthyse dikat. Si mendon Mici, është dakord me këtë? Mici besoi për Shqipëri si mos jetë dakord. Thuaj Panucci italisht. Thuaj Panucci italisht. Thuaj Panucci italisht. Ti e ke marrë në mision Panucci. Ëh? Tamaj, po hyrë ti mika do të bëj. Panucci tik stop tani, se po nga Facebooku po shkruti fost e Kuksit. Po sulmuz, do ka nevojë se po bazi gol. Ja pa u plaga më dhe shumë. Po ku plaga shtimë, ti po gola gjithmonë. U plaga. Blerta, keni pyetje ti për... Jo.
S'keni pyetje? Jo, tani pritani jo. Më vonë. Si po ecën emisionet deri tani? Mirë, shumë mirë. Çfarë bëret javën e kaluar që ishte këtu se bukur jo dynjaja. Kam qenë në vend. Kam qenë në vendet pam. Po ku shkon ti? Jo, këtu në vendin fqin Greqi kam qenë, por që për ca trajnime, për ca gjëra. Mirë shkoj. Mirë, shumë mirë. Tabela klasifikimit mbas ndeshjes fundit të kësaj jave për të parë se si janë gjërat. Atëherë, Skënderbeu 19, Kuksi 16, Flamurtari 12, Partizani 11, Laçi 10, Kamza 9, Teuta 7, Vllaznia 5, Luftëtari 5, Lushnja 2. Pra, më në fund e kemi atë kaçën para Gzim ku Skënderbeu, Kuksi, Flamurtari, Partizani pak a shumë ajo që pritej. Da, kaqe. Nuk është kaqe ajo. S'është kaqe si është? Jo, mos e privo as Laçin, as Kamzën, as Teutën. Okej, mirë, nuk kemi ndërmend të privojmë, po edhe është kampionat me 10 skuadra, po edhe ide. Po se që tani kaqe është. Tani jo, 10 skuadra janë, po gjithë, po shikoj pak statistikat. Gjysma skuadrave të kampionatit, 5 skuadra ka shënuar gjysmë gol për ndeshje. Gjysma skuadrave. 3 skuadra kanë arritur të shënojnë 1 gol për ndeshje, do thon 8 ose 7, 8 domethënë. Kurse vetëm 2 skuadra kanë arritur të shënojnë 2 ose mbi 2 gola për ndeshje. Pra ka një diferencë të 2 skuadrave të para me skuadrat e tjera për momentin. Dhe kjo është në shifra. Skënderbeu dhe Kuksi kanë dhënë mbrojtje më të mira, po themi me 5 dhe me 4 gole deri në këtë ndeshje ishin të dyja me 4. Pra ka diferencë me skuadrat e tjera dhe diferenca është shumë e ndjeshme. Edi çdo thotë domethënë që skuadra që pretendojnë, po themi Partizani që pretendon për lart ka bër 5 gola, ka shënuar 5, ka kapsuar 5. Do në 7 javë, në 7 javë të bësh 5 gola. Redi, Partizani dhe Flamurtari ne përjashtoni nga, domethënë, nuk i përjashtojmë. I shef të distancuara nga dyshi. Nuk i përjashtoj sepse ato nuk kanë si të përjashtojnë se janë aty me pikët. Po jo thënë nga dëgjoj. Pikët nga njëherë janë të gënjeshtra, sepse 7 javë janë dhe është e vështirë që të krijohet një diferencë aq e madhe, edhe pse diferenca është e krijuar. Do thënë Skënderbeu me vendin e tretë ka 7 pikë diferencë. Mos kujto se janë pak. Por përveç asaj, diferenca është në performancë, në vazhdimësi. Ky është problemi. Në pikë ndoshta s'është një çamet i madh, por në atë se çfarë skuadrat tregojnë, si në aspektin në fazën mbrojtëse, në fazën sulmuese, në të gjitha fazat e lojës. Dhe kjo është tregues shumë i lartë. Do gjysmë skuadrat kampionatit të kanë bërë gjysmë goli për ndeshje, kjo nuk është se të tregon diçka për vazhdimësinë e tyre, për vazhdimësinë e kampionatit. Pra, nëse ne kemi 2 skuadra që bëjnë nga 2 gola për ndeshje, kjo nuk shpëton skuadrat e tjera. Pra, un po flas në kompleks për një kampionat i cili nuk po arrin dot të materializohet, pra, të bëhet diçka me këtë. Pra, se bën 4 gola Skënderbeu, nuk këto gola nuk është se i shpërndahen gjithë të tjerave, apo se bën 3 gola Kuksi, apo këtu se çfarë. Mund të themi me këtë tabelizim që të paktën deri në moment rivali vetëm vetë Kuksi për Skënderbeun? Apo jo, nuk e thashtë. Jo, se morën këtu, po them vetë në duke parë tabelën. Duke distancuar pak Flamurtarin dhe Partizanin. Dhe ajo që pa marrin është un Flamurtari për të hapur pasaj fuzia e rivalit. Si është puna se neve? Ne jemi shumë fanatikë klasifikimit, pra nuk tregon shumë Manush. Po të kesh parasysh çfarë zakoni kemi ne që na jer klasifikimin e përdorim për të krijuar një ide fallco. Ti di shumë mirë çka ka ndodhur vitet e fundit. Vetë ata janë munduar që ta bëjnë lojën sa më dramatike, me rivalitet deri në fund që ta gjejmë fituesin në fund. Po ta lejnë natyralisht. Kampionati mos fusin durë të hundët, që është shumë vështirë që sepse nuk është hyrë kulturën e drejtuesve tan, që ta lejnë natyrshëm futbollin, e merr vesh diferencën tamam. Kurse ajo që thotë Redi flitet për një kampionat tjetër të padjallëzuar, kampionat me ndërgjegje të lartë, ku kampionati që ne mund dali nga poshtë mund të shkosh lart. Baka një pyetje të shpejtë për ta mbyllur këtë pjesë. 16 pikë mbas javës 7. Është reale për Kuksin, mendon është vodi dur apo pak më shumë se ç'duhet apo pak më poshtë duhet ishte Kuksi me logjikën tënde? Shpejt. Them me një barazim që mund kishim marr ndeshën me Skënderbeu, më them se mund të ishim 17 pikë, pikë kemi më pak me ato që kishim llogaritur ne, megjithatë ka akoma ndeshje, kampionati shqiptar mbesoni mua se ne lojtarët e Minci e dimë që diferencat nuk janë shumë dhaja. Jam dakord që pikët janë kështu, por diferencat futbollin shqiptar janë nuk janë shumë dhaja, po ta verim re edhe sot. Durrsi kursoi 1-0 ndeshën të gënjen 4-1 se pam gjithë ndeshën. Pastaj nuk e di se si mund të sosh 4 gola janë shumë për një ekip sepse diferencat janë shumë vogla. Megjithatë ka akoma kampionat, nuk mund të them asgjë që ne jemi mirë ose Skënderbeu është mirë, ka akoma ndeshje, do ja lëm vazhdim. Pjesa e parë drejt finishit, Rachel, u bindën njëru, kënaqën tifozët e Korçës që
kapën pjesën e parë, ftuar nga Korça, ti këtu. Tani çfarë dur më shumë ata nga procesi? Ka ndaluar gjithmonë ditët e stadiumit. Çfarë thosh? Ka një foto të gjithë. Se mbyllën më e mirë, më e mirë gjë për thën. Edhe panuçin e kapë çfarë do? Minutazhin e morëm këtu që. Mrekull. Jemi dakord. Lerta për ta mbyllur këtë pjesë, për kikën e pyetje nga këta çola, nxit një nga këta tet burra tu. Nuk është ajo tema që i thua Micit, është temë shumë delikate, nuk kalon kështu ajo me fjali. Cila? Ti kapë panuçin. Ata se kanë mendjen fare nga kampionati, ata injorojnë kampionatin. Sepse nëse Mici më vërtet shkon kombëtare, duhet kapi për dorë edhe Lilajn për shkon kombëtare, pa ata nuk kanë respekt për kampionatin. Nuk po bëjnë çudi, do të diskutoj edhe me Bakën më parë, nuk bëjnë çudi ata që vinë kombëtare, ata që zbulohen, krahasim me këta që kemi këtu. Por puna është që çfarë pengon këtë meselë, pse ngulet këmbë që kampionati nuk respektohet tamam. Un kam idenë që edhe ky dhe Baka dhe Lile mund të ishin ideal për të. Po pse Baka thotë u plaka un? Mirë, Baka. Jo, se un bëra mund, jo se thotë për humor. Po Baka nuk ka qenë, Baka nuk ka qenë për kombëtare as para ca vitesh. Mund duket fort këtë vit, nuk e di tani. Ne kemi për fizike, po të zbulojmë emra. Ka pa edhe me ritëm ke Kuksit. Do jesh për mashallah. Kjo është për të çuditë, se normalisht jo vetëm nuk po përmeni emra konkret tash, por e tham më parë se kampionati shqiptar ka lojtar me cilësi, nuk duhet them jam unë ose dikush tjetër. Niveli kombëtar shqiptar nuk është niveli i Brazilit për shembull, që ata lojtarë që janë kombëtare kanë diferencë shumë të madhe me lojtarët me ne që luajmë për shembull kampionatin shqiptar. Unë kam pas fatin këtu shumë kampionate të huaja. Normalisht që nuk është ndaj diferencë shumë e madhe, është thjesht ritmi. Po ta vesh edhe ritmin në kampionatin shqiptar vitet e fundit po rritet. Jo më kot Skënderbeu është po na përfaqëson në Kupat e Europës. Kuksin po ta marrin. Nicin e shohim pas në Beogradit që del më mirë në fush. Kuksin në Champions League pun fati, sepse është vërtet. Vetëm një penallti ja mohoi. Sot mund të ishte edhe Kuksi në grupet e Europa Ligës. Pra nuk duhet të harrojmë këtë, nuk duhet të fajsoj trajnerin ose njerëzit që punojnë në federatë për këtë gjë, por duhet të shohim edhe në kampionatin shqiptar sepse vërtet mund të jesh individ. Mund të jesh individ. Ka një logjik të tillë. Dëgjova një intervistë presidentit që thoshte që a e pa tha, Latifi u shit tha edhe u grumbulluan kombëtare. Ç'ka kuptim ka kjo? Kjo më duket logjike pa moralshme shumë. S'është. Latifi e meritonte kombëtaren duke qenë këtu. Pse duhet shkoj atje për të hyrë kombëtare? U grumbullua që me Skënderbeu. Po jo, gzim, jo, nuk këto muhabetet nuk janë kështu generaliste. Është një gabim që ti bësh generaliste që të kampionatin po themi ta ngatrosh me individet. Kjo është çështje individesh. Jo, kjo është politik. Jo, nuk është generaliste. Kjo është politik dhe është çështje kulture atje. Kampionati jon shërben për të marrë gjallë. Zim, po që për kampionatin, po nuk respektohet fare për kombëtare. Jo, po që ku janë ato emra rreti që futen kombëtare direkt pa qenë as kërkushi, që hyn direkt formacion. Mirë, ai këta se meritojnë gëmullohen, nuk po i thot futem direkt majt këta. Jo, pse vin diçka me dron vin dhe hyn direkt në fush. Dhe këta nuk hyn dot. Atëre un them që ne ka vite që nuk kampionati jon nuk çon dot lojtar në ekipin kombëtar, por ama individ nga kampionati jon mund të shkojnë në ekip kombëtar. Pra këtu do të bërë diferenca. Redi Jupi, çfarë mendon për Micin, Lilaj, Bakaj? Unë mendoj që janë për kontare në 24 veta që grumullohen me Panucci. Një trajner një staf i zoti, di të kuptoj se çfarë, di të kuptoj masën matëse. Pra di të kuptoj dhe të vlerësoj lojtarët pavarësisht se ku luajnë. Që është pak e vështirë, do pëtëm. Është e vështirë për lojtarët të kampionatit tonë ta vlerësosh se çfarë niveli kanë dhe deri ku mund shkojnë. Por ama për pozicionet caktuara, për nevojat caktuara, për momentet caktuara, një trajner i mirë nuk duhet paragjykojë asnjëri. Se ka nevojë paragjykimi për kampionatin shqiptar, mos ka të. Patjetër që ka mund jo ai, e ka mund, e kemi gjithë neve, leja themi tani. Po themi gjë. Të gjithë ne kemi paragjykim se çdim. Po mirë, unë shoh Partizan e Beogradit edhe më përshtypje ndeshja, nuk po e shoh në njëri. Këtë prapo them, po duhet të heqë paragjykimin, një trajner i mirë duhet të heqë paragjykimin dhe individët caktuar për nevojat të momentit. Nuk ka mbrojtës të majtë, po themi, nuk ka mesushor, nuk ka mesushor, ku di unë se çfarë, por në nevojat momentit duhet që këta lojtarë të zhveshin. Ai është po do ta zbulosh, po ta do zbulosh në psikozën që ka ky kampionat. E shikoj edhe tek fjalët e Panuçit mbas ndeshjes me Italinë. Tha mos pretendoni shumë tha për lojën me zotrim të topit, tha se ju vini nga kampionati tha që nuk e zotron topin. Po si nga cili kampionat? Ti s'ke asnjëri nga kampionati, pse prap janë gjesh kampionatit? Në kombëtare s'kish njerëj. Atëre vini nga i kampionat, tha që ju se shakulloni topin. Ata vinë nga vinë, nuk vetë nga kjoj kampionat nuk vinë. Me qënë se hape, prapë kampionati? Qakullimi topi kombëtare jo në kishe pavarësisht kampionati kur lueshin lojtarët tanë. Sepse në qënë se është disutuar një gjë këtu, një gjë që ka pasur ekipi jonë kombëtar në edicionin e fundit me Debjazin, që nuk e ka pas asë një ekipi jonë kombëtare, ka pas sporadikisht në ndeshjet caktuara, ma dhe unë i mbaj mend të gjitha të ndeshjet 90 minuta, me Bielorusin në Tiranë, po themi, në një gjysmë ndeshje me Bosnjën, kur në epokën e Kuzhës, dhe atë që ka marrë në ato dy vite me Debjatin, që pikërisht qarkullimi i topit.
ekipi jonë arriti të mbante zotrimin e topit, arrinte po themi ke 48-50% në ndeshjet e caktuara me kundërshtar të po themi të nivelit tonë. Okay. Dhe ai nuk kapse ta ankohet për një gjë që neve e kishim. Pra, neve e kishim atë, nuk kemi si ta humbim dhe lojtarët tan nuk është ndruan ekipit, po themi në këto 3 muaj. Dhe kjo nuk është një justifikim, pavarësisht kampionatit se ku luajnë lojtarët tan. E mbyllim të pjesë parë, Fredi. Shumë të qetë të pash. Dhe kemi njënë akoma ke historit me polici, me politikë që në to. Këtu e kam në të përgjoja specialistët me shumë vëmëndje, po kjo historia është e tjerur hol dhe e stërholuar gjatë kjo historia e... Unë ka e gjoj për i vitesh, a duhet ketë, sigurisht që duhet ketë, por atë pranojmë edhe një gjë, që nuk është një magazin shumë e madhe kampionati. Ne përmendëm 3 emra, 2 prej cilëve janë këtu, është një tjetër, po kaq është për të zgjedhur, ta pranojmë se janë kënë ne. Mos të egzagjerojmë, nuk folëm që të merrem me shumicë, Fredi. Të mos bëjmë sikur seleksion të nxjerrë që kontare nga... Fredi, ka një konflikt. U jam dakord që duhet të ketë. Fredi, Skënderbeu luan në Evropë dhe luan me ekipet në nivelin e atyre. Luan kampionat shqiptar, del nga i kampionati dobët dhe tregon një forcë më të madhe se çita kongti kampionati. Dhe ti mos kesh fare respekt, po nuk thot njëri futi më. Grumëlloj, me jemi satisfacionin. Ka 2 muaj që luan futbol një vetë lartë, Mici dhe Lila, grumëlloj më burë. Ti zbulon një njëri andej dhe e fësjel. Nuk jam kundër në parim. Këtë i latë pa shikim dhe të parajykim pozitiv jë duke ju bërë. Në tjetë e mërtet, që qakullim në topit e kishim dhe nuk e kemi më. Por ama kemi një gjë. Zbulim bëndë italianë që iku, zbulim bëndë italianë që vjenë. Jo, Gzim, edhe një pytit të fundit. Skënderbeu ti e matë, sepse luaj në Europa League. Dhe shkollaj të thuash për Mici, për... Po Kuksi, Kuksi për një ekip tjetër. Po Kuksi, Kuksi me një prallti më ishte Kuksi. Jo më Kuksi, para 2 edicionesh më vur. Kuksi më. Jo më jo një skuadër tjetër e kampionatit ton, që nuk luan Europa League, do thon si do kishe kollajtë të zgjidhë një lojtar për ekipin kombëtar, për nëse ata nuk do përballeshin, nëse Skënderbeu nuk do përballej në Europa League, dhe ti nuk do shifje nivelin, po themi, ku luan në Partizan e Beogradit me Young Boys-in, me Dinamo në Kievit, dhe aty ti e shikon që po thon ata këta luajnë kundër lojtarëve të cilët luajn dhe me ekipet kombëtare të respektive të shtetit që janë. Po di kur e kam kollajën për të zgjidhur këta redi kur na vin këtu lojtarë që ne se tim fare se ku janë. Ajo është shumë kollaj kjo. Se ka dhe grumullim moral, nuk ka vetëm teknik. Ta mbyllim pse miku me ja ta mbyllim. Red, dhe disi është problemi, problemi është që ok, jam dakord me ty, deri diku jam shumë dakord me ty, por nuk është se ne kemi lojtarë që po luajnë Premier League ose po luajnë nëpër kampionate shumë forta. Kampionati hungarez me kampionatin shqiptar nuk ka shumë diferencë modhe. Kampionati kroat, isha vet 10 në kampionatin kroat. Por jashtë 2-3 ekipe të tjerat janë shumë. Po mos kishe luajt këtu, aty ku luan nuk do merrem në ekip kombëtar. Patjetër, pra, këtë po. Pra, jam shumë, po jo, po them se ka kampionate që janë nga Premier League, nuk janë nga kampionati ose kampionati i Kazakistanit, kështu. Mos vendosesh në futboll. Stop, mos folmë. Pra, diskutimet janë individuale, ky është problemi. Fred Lela, akuzohesh si njëri shumë i ndershëm. Është gjë e keqe kjo? Ti ke në auditor, edhe Blerta, edhe Rashidi, dhe nuk ke fiksuar. Kur të vjen tjetër, më prezento Alfred Leila, njëri i ndershëm, po. Ai ka një gjë. Tani si ka mundësi si vëre Rasheli dhe një njeri të mirë? Rasheli dhe Blerta si ke vënë? I kam vënë re me bishtet e 4 syve, që sigurisht i kam vënë. Shikoj ka shumë. Më djalë, dëgjoj. 4 sy. Ti ke qenë shumë i keq se dikur ke fol gjithmonë për një binom bjonde brune. Nga të ka nisë kjo ide? Kjo s'është e ime, Manush, është e vjetër, unë jëmë thjeshen përsërit si këti binomi. Ke pyetje për njëri? Jo, janë pjesën tjetër. A nuk është binom, Manush. Libra dhe rinja kanë 3 nom, dhe mundë një bjond dhe një brune dhe një pa flok. Ajo është për vetëm për Fredi. Për të dy. Ajo është trinom, atëherë, nuk është binom. Trinom, thash. Thash trinom. Dëgjoj, disi dhe bëjmë 4 nom. Që të ke 2 qerosa dhe 1 nom. Qa kemi tani publicitetën? Bjudu këtë pjesë pësaj këtu me diskutimet shumë forta. Ju lutëm. 1 minutë.